Ambasadori amerikan Jeff Hovenier ka reaguar gjithashtu ndaj fushatës kërcënuese që ka filluar në rrjetet sociale kundrejt qytetarëve e komuniteti serb të cilët u punësuan në policinë e Kosovës. Hovenier ka thënë se kjo që po bëhet është e papranueshme. Kërcënimet dhe frikësimet ndaj individëve që shërbejnë për të mirën të gjithë qytetarëve të Kosovës janë krejtësisht të papranueshme. Siç e kam thënë dhe më parë, policia e Kosovës ekziston për të shërbyer të gjitha komuniteteve në Kosovë dhe përbërja e saj duhet të pasqyrojë diversitetin e Kosovës, ka shkruar ambasadori. Në fillim të kësaj jave nisën punën 72 policë të rinj nga komuniteti jo shumic. Në policinë e Kosovës bën të ditur se 45 për tyre janë nga komuniteti serb, 16 nga i bosnjak dhe 8 nga komuniteti rom, ashkali dhe egjiptian, si dhe 3 turq.